Unë ngrihem që në orën 5 me motrën e vi për kërmija, se s'kemi ça të hajmë çik bukë. To duhet bëjnë 70 kile kërmi për të ble një thes me miell. Eshraqat nafsi bi nurin min fuadi Hinama raddadtu ya rabbal ibad. E di ti unë kam gocën time, 2 vjet më të vogël se sa ty. Edhe për zotin më është dridh shpirti kur të kam pasë. Imagjino Asja. Imagjino Asja, dalim mëngjes për të mbledh kërmi. Faleminderit shumë, sidomos dhe gjithë shqiptarë që kanë kontribuar dhe s'kam si të ta ty. Eshraqat nafsi bi nurin min fuadi.